الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومولاه. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شبيه ولا ضد ولا ند له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل الناس أرسله الله عز وجل بالحق بشيرا ونذيرا ليُنذر من كان حي ويحق القول على الكافرين. فلندرم الله فتشبلوت الله نفلندرم الله نادرم الله نمادرم صلوات السلامة بيغمبير صلى الله عليه وسلم يدرغم فاميلة ستي شوفت تي تجيث ذات تلت روغن تي يبسون Vlezër të dashur dhe motrë të nderuara për hir të Allahut te bareke ve teala, vazhdojmë me pjesën e tretë të ligjëratave, pjesa e tretë ku vazhdojmë me obligimet e robit ndaj Allahut fuqiplot. Ne nuk i cekim ma ato pika ose ato gjërat të cilët i kemi përmendur dje dhe pardje, por vazhdojmë direkt me obligimet e tjera e robit ndaj Allahut. Gjo kush i cili dëshiron që ti ndëgjon, ti mëson, ti din, ti aplikon obligimet e ti ndaj Allahut te bareke ve teala, nuk i mbetet asgjë përveç se që ti ndëgjon ligjëratën e djeshme dhe pardjeshme. Para se gjithashtu në fillim ne lutim Allahun te bareke ve teala që Allahu sinqeritet të na jetë, që Allahu për të sinqeritive të na bon. Lutim Allahun te bareke ve teala që në rrugën e drejtë Allahu të na drejton, të na udhëzon në dinin e tij dhe në praktikimin e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu të na forcon dhe për banorëve të gjennetit Allahu të na bon. Obligimi me radhë i robit ndaj Allahut te bareke ve teala është që robi duhet të turprohet për Allahut fuqiplot. Ti si rob, ti si robresh Allahut azhajal, mos haro se duhet të turprohesh, të kesh turp ndaj Allahut te bareke ve teala. Veç asaj, ti gjithashtu edhe duhet të friksohesh, të kesh frikë për Allahut azhajal. Këto dy gjëra duhet t'i kesh parasysh sepse këto janë dy obligime për obligimeve të robit ndaj Allahut azhajal. Nëse ti për Allahut turp marrë nuk ke, dhe nëse ti për Allahut frikë nuk ke, atëherë ti obligimin për obligimeve tuaja ndaj Allahut nuk e ke kryer. Në fillim duhet të turprohesh për Allahut azhajal. Thot Allahu te bareke ve teala: "Yastaghfuna minan nasi wa la yastaghfuna min Allah." Turprohen prej njerëzve e nuk turprohen prej Allahut. Wa huwa ma'hum idh yubayituna madha ma la yarda min al-qawl. Kurse Allahu është me ata kur ata përgatisin fjalët e fshehta të cilët Allahu nuk i don. Ata fshehurazi i përgatisin fjalët ose i thonë fjalët të cilët fjalë Allahu nuk i don. Mirë po Allahu është me ata. Allahu na ndëgjon ne çka themi. Allahu na ndëgjon ne çka bisedojmë, bile Allahu e din ne se çka mendojmë. Robi Allahut kur është me njerëzit turprohet për njerëzve. Fjalë pista nuk flet, nuk shan, nuk ofendon. E kur është vetëm, fjalët më të këqija i përdor. Kjo është si shenjë se ky rob nuk turprohet për Allahut, por ky vetëm turprohet për njerëzve. Kjo ka të bëjë me të gjithë ne. Kur ne në vetmi, kur jemi vetëm, ne i bëjmë të gjithë gjunahet. Ne i themi të gjithë fjalët e këqija të pistën dyta, kurse kur jemi mesin e njerëzve, ne nuk folim një fjalë keqe. Dhe ne nuk shajmë, nuk ofendojmë, nuk mëkatojmë, nuk bëjmë gjuna, pse? Për shkak se jemi në mesin e njerëzve. Dhe Allah u thotë, yastaghfuna minan nasi wala yastaghfuna min Allah. Turprohen për njerëzve e nuk turprohen për Allahut. Kurse Allahu është me ata kur ata përgatisin fshehurazi fjalët me të cilat fjalë Allahu nuk është i kënaqur, nuk i don. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Dhe Allahut nuk mund t'i ik asnjë vepër që ata e bëjnë. Asnjë vepër që ne e bëjmë Allahu nuk mund t'i ik, Allahu e din. Çdo mendim që ka mendojmë, çdo fjalë që ka themi, çdo vepër që ka veprojmë Allahu e din. Ne nuk mund të fshehim gjëra për Allahut Azza wa Jall. Prandaj obligim me ka robi të turprohet për Allahut fuqiplot. Të turprohet për Allahut krijuesit të gjithçkaje.
Ai njeri i cili ka turp për Allahut, ai njeri do të ketë turp edhe mesin e njerëzve, edhe kur do të jetë me të tjerët. Pjesë e imanit është që robi të turprohet kur të jetë në vetmi. Jo robi të tregon dyftyrësi, hipokrizi, kur është në mesin e njerëzve, mos të bon gjyna, e kur është vetëm t'i bon gjyna Allahut Azza wa Jalla. Kështu veprojnë hipokritët, kështu veprojnë munafikët. Hipokritët janë ata të cilët mesin e njerëzve tregohen besimtar, e kur janë vetëm, janë gjynaqarit më të mdhej, bile gjersa dhe Allahut kufër i bojnë. Lezër, thët Zeinul Abidini, një pjaliut radiallahu anhu, ana alladhi yughliqu al-abwab mujtahida. Un jam ai cili me plot mburje, me plot krenari e mbylli derën. Ani al-ma'asi, për të bërë gjuna Allahut, wa aynullahi tanzuruni. Kurse syri Allahut mu më shikon. Me plot krenari ti futesh në dhomën tënde. Duke e ditur ti se je i vetmuar, haron syrin i Allahut i cili nuk flen, i haron engjujt të cilët e shënojnë veprën tënde, e haron tokën mbi të cilën e bën ti gjunahin, e bën haramin, i haron të gjithë të dëshmitar, dhe ti merr guxim që ti bësh gjunah Allahu te bareke ve teala. Ti kur je vetmuar, kur vetmohesh, mos haro se syri Allahu të shikon, mos haro se engjujt të shikojnë, mos haro se ti mbi tokën gjunahin e bën. Mos haro se ti në këtë mënyrë Allahu gjinahi i bon, dhe se do të ketë të tjerë që do të dëshmojnë kundra teje. Prandaj, kje frikë Allahun Azza wa Jall dhe realizuaj këtë obligim për obligimeve tua ndaj Allahut, për Allahut turp të kesh. Për Allahut turp të kesh. A i cili ka turp për Allahut, a i gjinahë më katë haram kolaj nuk bon. A i cili ka turp për Allahut, a i kolaj i badetin adhurimi nuk e lëshon. A i cili ka turp për Allahut, a i kolaj fjalë të rënda para prindërve nuk thot. A i cili e ka frikë Allahun, a i nevojtarin e jetimin nuk e lëndon e atë ofendon. Sepse a i ka turp për Allahut Azza wa Jalla. Prandaj, bëhu për atyre të cilët turprohen për Allahut. Turprohen për Allahut. Kështu që, pastaj obligimi tjetër, pre obligimeve Allahut Azza wa Jall, duhet të nështrohet urdrave të Allahut fuqiplot. Duhet të nështrohet ajeteve kuranore, duhet të nështrohet haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Duhet të nështrohet urdrave kur Allahu thot falu, të falesh. Kur Allahu thot agjero, të agjerosh. Kur Allahu thot prindrit të respektojsh, të respektojsh. Pra, urdrave të Allahut të nështrohesh dhe urdrave të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Thot Allahu te bareke ve teala në surën Ahzab ayet 36: "Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim." Kur Allahu vendos, ka vendosur një çështje, nuk i takon asnjë besimtari dhe asnjë besimtare që ata të bëjnë një zgjedhje tjetër fare për çështjen e tyre personale. Kur Allahu ka vendosë diçka për ty, falu, jo unë nuk falem. Pse? Po unë dëshiroj. Po Allahu të ka urdhëruar të falesh, po jo nuk falem. Por nuk të takon nëse je besimtar, po s'falem, po nuk je besimtar. Sepse besimtarit nuk i takon që ai zgjidhe një tjetër fare për çështjen e tij personale jashtë asaj që Allahu ka vendosur. Allahu thot mos pi alkool, jo do pi. Mos pi, jo do pi. Allahu ka vendosur mos të pish, jo do pi. Po ti nuk ke të drejtë, po do pi, po nuk je. Kështu ti ka dalë ka derisa deri shpreh fesë islame. Pra, vllajem, ti nështrohesh, tu nështrohesh urdhrave të Allahut dhe të nështrohesh urdhrave të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, për mes kësaj ti e kryen një obligim për obligimeve tuaja ndaj Allahut te bareke ve teala. Obligimi tjetër me radhë që e cikëm për sante është mahabbetullah, dashuria ndaj Allahut. Obligimi e kitë që ti Allahut të dush. Nëse Allahun nuk e donë, cilin dikë tjetër ti përveç Allahut më shumë e donë?
Nëse ti Allahu nuk e don, kush është ai cili më së shumti meriton që ta dush pos Allahu te bareke ve teala? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Thalath man kunna fihi wujida halawatul iman." Ai cili ka këto tre gjëra do ta shijon ëmbëlsirën e imanit. Ai cili ka këto tre gjëra do ta shijon ëmbëlsirën e imanit. E yekun Allahu rasulu ahabu ilayhi mimma siwahuma. Që Allahu dhe dërguari i tij të jenë më të dashur se çdo kusht tjetër. Nëse ti Allahu e don më shumë se çdo tjetër, ti e ke shijuar ëmbëlsirën e imanit. Nëse ti Resulullah sallallahu alaihi wasallam e don më shumë se sa vetin tënd dhe çdo kë tjetër, ti e ke shijuar ëmbëlsirën e imanit. Prandaj, kjo është ose kjo është një obligim për obligimeve të robit ndaj Allahut azza xal. Obligime që Allahu ta dush. Nëse ti Allahu e don, Allahu ty të don. Bazuar në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur Allahu e don robin e ti, i thot Gjibrilit, o Gjibril, unë e dua filanin, ta dush edhe ti. Gjibrili u drejtohet me lekve engjujve, banorve të qilit, o ju engjuj, filanin e don Allahu ta duni edhe ju. Gjersa pastaj dashuria shpërndahet në zemrat e njerëzve. Kur? Kur Allahu ty të don. Mirë po Allahu ty të don nëse ti Allahu e don. Hajo e cila dëshmon se ti Allahu e don, është se ti urdhave të Allahut të përmbash, ndalesave të Allahut u largohesh. Por me kësaj ti dëshmon dashurin tënde dhe Allahut të bareke wa ta'ala. Dhe si shtot Ibnul Qayyimi rahimahullahu ta'ala, dashuria dhe Allahut të bareke wa ta'ala është gjëja më e rëndësishme dhe më me vlerë për llojeve të ibadetit, të adhurimit, ose gjërave që ka të bëjnë me shëriatin Allahut azza wa jalla. Dashuria ndaj Allahut te bareke ve teala. Thot Imam Shafiu rahimahullahu teala kur e pyetën se cila është gjëja që më së shumti e don Allahu. Cila është ajo gjë që më së shumti e don Allahu? Uli Imam Shafiu dhe nisi të çanë dhe tha: "Gjëja që më së shumti e don Allahu, kur Allahu të shikon zemrën tënde dhe mos të gjejnë diçka tjetër pos dashurisë ndaj tij." U ullë dhe nisi të qanë, tha gjëja që mësë në shumë t'i donë Allahu, kur Allahu o t'i robë dhe o t'i robë resh, shikon në zemrën tënde, dhe kur zemrën tënde nuk gjenë kur gjë tjetër, përveç dashurisë ndaj ti. Prandaj, i sinqert me Allahun, duaje Allahun, sepse Allahu është ai cili meriton që të duhet. Nuk ka kush tjetër që meriton të duhet, pos Allahu të bareke wa ta'ala. Obligimi tjetër me radhë, si obligimi i tretë që e cekim këtë natë në ligjëratën e tretë me radhë, është vazhdueshmëria në përkujtimin e Allahut te bareke ve teala. Vazhdueshmëria në dhikrin, në përkujtimin e Allahut azza ve xal dhe në falëndrimin që i bëhet Allahut te bareke ve teala. Robi çdo herë Allahun e falëndron, çdo herë Allahun e kujton. Asnjëherë Allahun nuk e haron, sepse ai e din nëse ai Allahu na haron, atëherë edhe Allahu do ta haron. Kush parimet fetare i haron, kush urdhrave fetare shpinën u akthen, ai njeri Allahun nuk e kujton. Ai cili Allahun nuk e kujton, as Allahu at nuk e kujton, e as që e don. Prandaj, pandal Allahun ta kujtosh, se kjo është obligimi yt. Kudo që të jesh, në çdo vend ku Allahu meriton të kujtohet e të përmendet, për pose në vendet e papastërta. Në shtëpi Allahun kujtohet, në shoqëri Allahun kujtohet, në udhtim Allahun kujtohet, në xhami Allahun kujtohet, kudo që të jesh, në çdo vend ku Allahu meriton të kujtohet, Allahun kujtohet dhe Allahun falendroje. Mos u ndal, alhamdulillah, alhamdulillah. Mos u ndal duke thanur alhamdulillah se ai i cili plotësisht meriton të falendrohet pa ndërprerje është Allahu fuqi plot. Thot Allahu azza xal, fadhkuruni adhkurkum, më kujtoni, unë do t'ju kujtoj juve. O shkuruli, wala të këfurun, më falendroni e mos më mohoni. Kujtoj Allahun, Allahu do t'kujton. Falendroj Allahun, Allahu ty do t'i shton të mirat e ti. E në shekertum, le ziden në kum. Nëse ju më falendroni, unë do t'i shtoj të mirat e mi ndë jush. Prandaj falendroni një Allahun azogjel për ndërprejnë. Thuaj natë e ditë, alhamdulillah.
Ne obligim për obligimeve të Allah, ne obligim për obligimeve të robit ndaj Allahut te bareke ve teala, është që robi të jetë i kënaqur me Allahun si Zoti i tij, me Islamin si fe e tij dhe me Muhammedin si profet i fundit i dërguar i Allahut. Që është obligim për obligimeve të Allahut, të obligimeve të robit ndaj Allahut. Pra robi duhet të jetë i kënaqur se Zoti i tij është Allahu, se feja e tij është Islami dhe se profeti i fundit, vula e profecisë është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Siç thot Ibnul Qayyim al-Jauzi, citoj fjalën e tij: Min haqqihi subhana ala kulli ahadin min abidihi an yirda bihi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula. Për obligimeve të çdo robi që e ka ndaj Allahut azza wa jall është që robi të jetë i kënaqur me atë si Zot, të jetë i kënaqur me fenë zgjedhur pranës të Allahut, që është Islami, dhe të jetë i kënaqur me profetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam si vulë profecisë. Obligimi tjetër për obligimeve të robit dhe Allahut te bareke ve teala është që robi të vazhdon të bën istighfar Allahun azza wa jall, të kërkon falje me vazhdueshmëri, pa ndërprerje, duke thënë estaghfirullah, estaghfirullah. Sepse Allahu azza wa jall thot: "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Ne pendohuni të gjithë tek Allahu, o ju besimtar, ashtu që të shpëtoni, ashtu që të jeni të shpëtuar, për të shpëtuarve. Pa ndërprerje bëni tobe, pa ndërprerje kërkoni falje për Allahut, sepse Allahu është ai i cili dëshiron që ne të kërkojmë falje dhe ai të na fal. Fat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Kullu bani adama khata'un wa khairu khata'ina tawwabun." Çdo biri i Ademit është gjunahçar, por më i miri prej tyre është ai i cili pasi që ta bën gjunahin kërkon falje për gjunahin e bërr. Ky është robi më i mirë. Në esencë, çdo njeri është gjunahçar. Në esencë, çdo njeri është gjunahçar, por më i miri prej gjunahçarëve është ai i cili pasi që ta bën gjunahin, Allah prej Allahut falje kërkon. Tauben pendimi nuk e vonon. Me njëherë falje kërkon, është i bindur se Allah është ai cili fal, është i bindur e din se gjuna i bën i Allahut dhe e din se obligimi ti si rob dhe Allahut është që ajtë kërkon falje për Allahut asë gjenë. Ti kur ta bëjsh gjunahin, për kuj tjetër falje do të kërkojsh? Pa të shimë për Allahut. Nëse i ka bën një rjut, ti i kërkon falje një rjut për gabimi që ka bën ati, sepse i ke hyn hak. Por ndryshe, gjdo herë ti për Allahut falje kërkon istighfar bon e pendohesh tek Allahu te bareke ve teala. Dhe si obligim i fundit për obligimeve të robit ndaj Allahut azza wa jall është që robi Allahut për Allahun mirë të mendon. Obligime ke ti si robi Allahut që për Allahun mirë të mendosh e jo keq të mendosh. Pse? Për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: La yamutanna ahadukum illa wa yuhsinu dhan billahi azza wa jall. Askush li mos të vdes dikush prej jush e të mos mendon mirë për Allahun. Pra kur të të vjen vdekja, të çdo herë të jesh me mendim i mirë për Allahun. Se Allahu gjunahet i ka falur, se Allahu ty të don, se Allahu ty të mëshiron, se Allahu ty si rob të don, se Allahu kur njerë të keqen ty nuk ta mendon. Dhe se Allahu kur njerë të keqen ty nuk ta don, por Allahu ty të don. Allahu nuk të soli ty në këtë botën, këtë dynja se të uren, se dëshiron të dënon. Allahu s'ka nevoj që ty të dënon. Allahu nuk ka nevoj për dënimi ty që do të abën. Mendo mirë për Allahun. Qoftë të hash kur je mirë, qoftë kur do t'jesh në gjendje të vështirë. Çdo herë për Allahun mendo mirë. La yamutanna ahadukum. Të mos vdes dikush për jush, e aj të mos mendon mirë për Allahun. Kur të të vjen momenti i vdekjes, kur të vjen momenti që ti të ndahesh për kësaj dynje, për kësaj bote, ke parasysh çdo herë të jesh me mendim mirë dhe Allahut azza wa jall. Pa marr parasysh dhimbjet, pa marr parasysh sprova, pa marr parasysh vështirësia e këtij momenti, ti të mendosh mirë për Allahun azza wa jall. E në veçanti tash duke qenë mirë në gjendje të mirë. Për të ndahesh për kësaj dynje me mendim të mirë dhe Allahut azza wa jall, ti duhet jetën ta kalosh me mendim të mirë dhe Allahut te bareke ve teala. Mendo mirë për Allahun. Mendo mirë për Allahun. Mendo mirë se Allahu të don, Allahu të furnizon, Allahu shumë të don, Allahu shumë të don. Mendo mirë se Allahu nuk ka nevoj kur gjë prej teje, dhe se ti ja i cili ke nevoj për Allahun. Prandaj,
Allahu të donë më shumë se sa ajo nana, e cila nanë e largoj fëmiu në saj për shtëpis të saj për shkak se fëmiu i këthen të fjalë. Dhe pasi që dolë për shtëpis, fëmiu u solë rrëth e qakë kërkoj vend ku të shkonë, po vend tjetër nuk gjithë për shkak se shtëpije ishte në Sahra, ishte në shkretëtirë. E vetëm e shtëpi, mi po nana e bindur se e vladi përsëri do të kthehet të shtëpia. Kur ardhë në mbrëmje, dolë nana të dera të shikonë, a është këthi e vladi apo jo, e gjithë e vladin e saj i shtrirë para derës të shtëpis, e mure vladin e saj djalin dhe është të gojë i tha, o biljem, sa herë të kam thanë që mos të më kundrështojsh. Sa herë të kam thanë që mos të më kundrështojsh. Thot Ibn al-Qayyim al-Jauzi, dashuria Allahut ndaj robit është shumë, shumë më e madhe se sa dashuria e kësaj nane ndaj këti e vladi. Se? Sepse ti kudo që të shkojsh, Allahu e din se tek Allahu do të kthehesh. Dhe se Allahu ty të donë ma shumë, që nuk mund të përshkruhet dashuria Allahu ndaj robit të ti. Me për ndaj kujt, dhe ati robi i cili nuk është armiki Allahut, është gjunaqar, po nuk është armiki Allahut, është besimtar, e nuk është jo musliman, po është besimtar, mirë po ja gjunaat e kanë kapluar. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. O ju robrit e mi të cilët jeni të ngarkuar me gjuna, me mëkate, mos e hupni shpresën nga mëshira Allahut. Pa marrë parasysh sa gjunahet kanë kapluar, pa marrë parasysh me sa gjunahet vetin tanë e kesë të ngarkuar, mos e humbi shpresën nga mëshira Allahut azza xal. Innahu yaghfiru dhunuba jami'a, sepse Allahu i fal të gjitha gjunahet. Të gjitha gjunahet i falë Allahu, prandaj mos e u shpresën, mendo mirë për Allahun, duaj Allahun, dhe të mos ekziston në zemrën tënde mendim tjetër, diçka tjetër, pos dashuria e sinqert ndaj Allahu te bareke ve teala. Allahu të dashët, Allahu të forcoft, Allahu të uzoft, Allahu të drejtoft, prej banorve të gjenetit, Allahu të boft. أقول قولي هذا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين